Okej, dëgjues të Radio Dukagjini, mirëmrama dhe mirë se vini në Orë Studio, si çdo të mërkur edhe këtë mërkur me mu Fesionikun në emisionin e hip-hopit, R&B-s, muzikës urbane në përgjithësi, i kena dy super mysafir sot që përngjojnë ka pak, po para se m'ja u prezentu, një shout-out për DJ Enzën, DJ-n tonë që çdo të mërkur është këtu me neve, po ashtu me neve janë edhe Trimi edhe Cona Junior, djali miqës Lerik Conës. Dëgjues të Radio Dukagjini, po shpresoj që jeni të kënaqur në këtë të mërkure, është ora 22 edhe garant edhe jeni të bo plane për me shku dikën, për me vazhdu neje, naj club, naj kafe, ose jeni të shku në shtëpi, po kur të nini këtë emision vish thuni, lebe se pe bëj edhe një krok pi harxhe edhe një 10 euro naft. Nafta është liruar për ndryshe, jo vish pja fus se nuk e di. Si çdo herë edhe kësaj radhe ja nisëm emisionet me kuriozitetin e natës. Veç se i dëgjum disa këngë të albumit të ri, në fakt të tri albumeve të reja të Drake-it. Kurioziteti sotëm i natës ka të bëjë pikërisht me Drake-in dhe me tri albumet e tij. A dini pse Drake i ka bu tre albume? Sepse ka pas kontratën me Universal Music Group dhe e ka pas në kontratë që do të mi bo edhe tre albume për mu kry kontrata. Kështu që i boni tri atë me njerë dhe tha pi heki qafe. Kështu që shout out të Drake Enz se e kena pa pare. E, por i kthehemi me mysafirët. Javën e kalume ke Kipman, një artist nga Shkupi, kështu që thash ma se e ko marrë Kipmanin prej Shkupit, s'pja doj, po shkaj veç me Shkupjan. Kështu që ka gjasa edhe javën tjetër që ka me ardhë në kush i Shkupit, po sot me neve janë dy binesh, Binesh. që thirrën Two Wins. Two Wins, six. Janë Agani dhe Afani. Po. Ana mojtë të mend cili është. I shkru ashtu. Jam faleminderit që erdhët. Faleminderit për thirrjen. Mos e ndrut venat. Po ai nashta. Deri në fund si dihet. E, kur erdhën në studio, nuk e disha jeni ardhë me repovata me rrena i kënë se fort zhvillum kështu. Po, no. Ka gja bicepsin veti më rrezë. 46 cm. Do të më ushtru ka. Do të më kon përgatit valla. Gjithmonë. Për gjithçka. Qysh po kaloni? Mirë, Qysh kalut rrugës? Mirë, super, spot. Ke në rregull. Ke në rregull. A din çfarë më nejsha? Thësha, a jeni reperat e vetëm kështu në botë që jëm binesh? A e keni menu në herë që të fakt? Ai s'po di valla. Valla s'po di. S'di, mu s'm ka ra me pa ndonjë kënd që S'ka ra. Me sa e di. Por në botë tash s'pe di, atë mos tham që s'ka, ndoshta ka. Për të na e di që s'ka. Po, s'ka. Për të na në Shqipëri, ama për në botë nuk e di, po unë s'm ka ra me pa kështu bashkë. Vetë chat GPT-n. Hajde vetë chat GPT. Ama ile kallzëm ne kanë e favorizojnë të shtëpisë më shumë. Kanë e favorizojnë, e problem është. Edhe ata s'po din cilën. Her mu, her këto. A pjo përzin? A garant që pyetja që ja u bojnë më shumë. Gjithë, jo, ata na dallojnë. E pse s'erdhët vish njëri me knu për ditë, për shembull. Po e mirë. Njëri me najtë të Njëri smut, edhe e menum, e menum bile. Po pasko njëri smut kish ardhur njëri. Edhe garant kur dalin vetët, këto të shkurta të repovat, jo kanë me menu që janë njëri, jo po ndrohet. Vish do të më afruna valla. Jo do jo kë këtë vesh njëjt. Po ngjyrat kisha pak ndryshe, po apet si njëjt po dalin. Si njëjt po dalin. E kam një ide. Atje u shkruajnë në majz nishi dyshi. Cili janë? Po edhe g. A e keni po filmin e Van Damme-it, që janë dy binesh? Jo, se po Jo, më duket e di kështu që ama se kum kqyr. Për në mes e keni po, jo, jo. ka gja. Trema, e ke po të, a keni po filmin e Van Damme, e ke po? Shumë i fortë. Apo? Shout out to Van Damme, bre, që atë se. Shout out. Ja, ho, Na s'po guxojmë me thon shout out se po him Po im borxh 5 euro. Ani këta të skupit janë pak ciciosha. Ani, shkruaj aty në verësi. Se ky him borxhon. Kallzëm një qysh janë nisët me muzikë. Me muzikë janë nisëm, janë nisi vllau në fakt. Që një 5-6 vjet, që 6 vjet në fakt. Okej. Janë nisi me shkruaj tekst. Jem kohën karantinë, kohën e karantinës. Në pandemi, a? Në pandemi, po. Unë një kohë që do bëjsha beat ato ditë, s'kisha çka me bo. Kjo janë nisi me shkruajt një tekst. Të bën tekstin. Tani okej, që të e bën një tekstin, e interesant se s'na ka ra me shkruajt tekst, as dishëm që di me shkruajt tekst. Okej. Edhe unë thash, mas një kohe, tani e pa shkruajt qatë tekst më edhe s'pa të bo sen më. Okej. Mas 3-4 muaj, as di sa, e pa të kthy apet me bo një tekst tjetër tash. Se tani e pa të mlon, atë më të vjetrin. Edhe thash, ki po di me shkruaj, thash, e unë mos me dit, diçka ka këtu. A do me thonë këtë për xhelozi, se po. Këtë që është e ka shansa ki me dit, unë jo. Tani kja nisi me shkruaj, thash, hajta provoj edhe unë, ngova një beat, që ashtu edhe unë disha me shkruajt. Tu shkruaj, që ashtu, tu shkruaj çdo ditë. Ne nisëm me shkruajt edhe ajo nisëm mu mirë shumë me muzikë. Edhe pse na jena mirë me futboll para se me Po, na me futboll Ani jemi mirë. pun futbollist, Po, o zi, po, ja. Edhe qatë kohë që kena shkruajt tekste, domethënë na jena mirë me futboll, po e kum shkruajt veç për qef. Për kënë keni luajt futboll? Kena luajt për shumë ekipe aty te na në Shkup. Okej. Po, Për shumë ekipe po kemi tani po erdhi lëndimi që u bon operacion të guni, ligamenti vëlla dhe Ke që të fure e kanë. Po. Si janë lëndu dhe... S'ka tjetër arsye. Kjo u lëndu, po dhe mu më duke koma tani. A, po. Ky u lëndu e la dhe ky. Po, mu në operacion mu. Edhe gjashtu tani ja nisa me shkruajt kështu për qef. Po edhe alo luaj shumë në futboll, po veç kështu për qef shkruajsha tekste. Tani u bë koha me lon, erdh koha me lon futbollin edhe tha ma bihina muzikës, i kishim do demo do sene, të Se bomë. na kogja një 3 vjet veç kem shkru tekste, Po nuk kena kem bo demo nuk kem- sene, po. veç demo kem bo, nuk kem lansu sen. Ju jeni edhe në klikën e Bucit, a? Bucit, jeni po, me në Bucin, po. Menaxhim të Bucit, Jena me Bejtin. Producente kena bucin. menaxher, A jo, se po, keni, veç producent. Veç po, producent E kena edhe kem kështu dost kogja të mirë, si Po. e kem A, Shout out, shout out bucit. shout out të Bucit. Shmaj forti, Shkum forti. Shkum besora. Për Jo, bucin, A dhejta i dhjetë vjen, këta. për bucin ja vlen. Bucin, edhe po që ki. Bucin e kena dost. Performancën e parë që e keni zgjedhur për sonte është Caliente. Caliente, po. Uh, ma tregoni pak këtë këngë, çka ka të bëj para se me performu. Kjo këngë është një bit afro drill, Okej. më është pak më ndryshe. Ë e kem pas bo në Gilan spotin. E kena Edhe pas kjo bo një herë po- si freestyle. si freestyle E kena në pas TikTok. këndu, po Okej. po tani u pëlqy shumë për publikës, u pëlqy edhe tani Okej. ta majt e bojmë me xhiru me Ë, spot me Tekstin e keni shkruar vet. Po, Tekstin vet, po, se Është produs prej TikTok Music. pe i bucit, po. për busit Okej. po të Edhe produs. beati, kush e ka bo beatin? Bitin është për YouTube e kena marr, Okej. po, për YouTube. E shto në YouTube kur pi merrni, a pi bleni a pi I kështu? blejm, po, I blejm. I blejm me licencë. Me licencë e ki me. Sa po kushton një beat? Po varet e ki varet çmimin, ka 50, ka 100, ka varet çfarë don. 462 buk. Këta shkojnë blejmë bita. Se ja Ja nisi matematikën. Matematika. Okej, dëgjues të Radio Dukagjini, jena me Two Wins apo Bineshet nga Shkupi. Kena kohën për performancën e parë Caliente, kështu që nuk Po, pesgjosëm shumë Ja, ja. DJ Enz. Let's go. Shkojnë, ja, ja, okej. Aha, Shumë e fortë Cardi B Vje pi France, yeah, je suis. Tash nuk dal mos sa kom hy. Fjalla mirë ish terapi. Me një ID kalojnë kufi. Njoni mëson dyt me ka përcy. Ajo vjen ka pira ki Vera sol ish në tali Libidish, libidish, mama am albanish. Zvina një po vim dy fish Dhe tu deshu ka ta ndis. E qoj haj si kanabis E kena fly pe dum Paris. Unë e plak ajo blis Kombinacion më mirë nuk ish. Abrakadabra ju prej me shpata Jena kasapa Si gjejna snasa Kaloj me glas na pini do drosa S'po ko se nanta Jena përpara Ajo hon taka I bona darka Sonte o nata. Nata e sajna Jo hupi karta Te qëroj arat Teshat me marka. Shoki floki në fave Shpërthen TNT Bën shumë adam kaliente. Qa ko mund diske Po po do kon tri dy bara. Ojna hit hitet pa para Plot e vite jem për para. Tu win se i ke milion dolar. Shoki floki në fave Shpërthen TNT Bën shumë adam kaliente. Qa ko mund diske Po po do kon tri dy bara. Ojna hit hitet pa para Plot e vite jem për para. Tu win se i ke milion dolar. Boom, chaka. Hey. Caliente Two Wins në Radio Dukagjini Orë Studio. Djema, o zërë me jetu në Shkup e me punu në Prishtinë me muzikë. A keni ndaj studio atje që i punoni? Po me të kalzu drejt na Kështu studio s'kem Po i bojmë Sa edhe në telefon. Okej, është një aplikacion thirrë BandLab okej. Që aty i bojmë, ku i shkruajmë tekstet, melodiat, muzikën, kështu e kompletojmë si demo në telefon. Tani kur të zgjedhëm cilën peqesëm ose cilën vim këtu në Prishtinë te Buci edhe Edhe e kryjmë po Po, edhe edhe pse- profesionale po. Prishtina shumë po na bie edhe nga tash për një Nga. orë e diçka, Po. bie këtu sa që na e far problemi. Te na ka studio, po sa që na ka ra shumë Më me shumë shku, po, na ka ra një më për- shumë knej, po. Nështë edhe e keni gjetë vetën, këto e kemi Po, comfort po zone. edhe në comfort zone. Edhe edhe për fillimet që janë nisëm me bu muzikë, na hedhëm kontakt me Bucin, edhe që ashtu tani kejt Po. rrjedhi këtu apo. di. A është e kushtueshme muzika, je di që s'keni menaxher. Po. Qysh e siguroni financat për mu marrë me hip hop? Se e dina që Po. u bo ka gjani sport i shtrejt. Normal, normal. A dhe një normal. klipi, jo Qashtu, konga, jo qa me vesh. Po dhe ka, është. Ka edhe investim, ka Po, zhën muzikë. Normalisht valla na edhe punojmë. Na edhe punojmë, po. Edhe investojmë muzikë, po po din. Po, Okej. punojmë për Priori- me investu muzikë, po. Prioritet e kena muzikën, po këne punojmë që me investu, se normalisht ala s'kena fitime për muzikës, se se na Artista ala ma t'ri, po. art- artista të ri e sene, kështu që Do të punoni, a? dytë valla. Sa mirë. Po, A keni na- përkrahje prej familjes, prej Po, Kena kem, valla. kem për përkrahje. Për Qa- fillim kem pas edhe Nice. Kështu kem po. shumë. Ama na kqyrum vet. Po, Kështu përkrahje na kena pas gjithë kështu në aspekt ë, s'na kanë nejt për më kry me thonë mos bani muzikë, andaj sen, Po. Po, gjithë na kanë E përkrahë. çka mendoni që ju bën ndryshe prej artistave tjerë? Prej çka mendoni që tregu i showbizit nuk ka që ju e kishit shti? po, për, për pos bineq, Po. besoj që qëre na qyre me bebo qatë çdo muzikë, çdo bit që e bëjmë, qyre më të mirën për i vetës me nxjerr edhe më kon vetvetja. Besoj që Edhe kqyre me bo diçka të re, në Të re, aspekt po. me pru një Diçka një, pak një më- frym të re, ndoshta. diçka pak më ndryshe që Po. ndoshta edhe suni këtu, e besoj që çajo na veçon. Po. Na mundohem gjithë mu kon më të veçantë ose më më të mirën me nxjerr për vetës. Po. Po. Në çdo bit që Kë po fol ma shumë duket ma jem vjetër o pak. Cili u Po, doli po, një, mori? një 10 vjet më i vjetër jam po. Ja, Me po, jetë, a di a? Tash Kjo- unë ky- kom- unë jam 5 minuta më i vjetër se kom dali i pari unë tash. A, Po 5 dikush po minuta, thotë që është që që deli i pari është më i vogli. Na kanë përzi. Ti e Po, dol, ja, zgat, Allah. ti e dol mas 5 minutave? Po. Pas ka rezistu ka pak. Jo pak aty e kum e kum, e kum shty. Isha isha përgut diçka. Kish një termin. Po më intereson hip hopin në Maqedoni. S'di pse më duket që Maqedon nuk janë shumë repera të mira, a? nuk ka. Nuk po Jo, valla. industria është e vogël atje pak më Po. koxha e vogël kundroj këtuit. Na i kem bile një dy shok, dy shok që mirëm kështu me hip hop muzikë, po Okej. ala ose ata nuk kanë ndaj ndaj kështu, edhe estrada aty është koxha e vogël, nuk është ndaj Po. Po ka edhe aty do repera që janë- Mm. që i neve na ka raminguem i Po ama shumë estrada e vogël, Shumë nuk estrada ka e dhe që vogël. mirën shumë me me muzikë. me rap ose Po me. dhe jeta natës mendoj që ma e mirë në Prishtinë. Mm, është, Po, po. shumë më shumë mirë, më e mirë. shumë më mirë. Po dallim Prishtinë, Shqipëni, Kosovë, shumë më ndryshe. Ja. dita me natë dallim. Po, A kishit jetu na në Prishtinë? po valla. A Në- keni kështu në planet Mm. të së ardhmes? Pse jo, Po, kena po. që nuk e kena kështu. Në plane e kem, qysh bëhet. A pi martojmë, njoni- a pi martojmë një- për letra. ja u gjem ka një E, Prishtinë a njoni mu martu, dhe ti bëjmë letrat na. Po, se kena Po, dhënë. e, S'na dallojnë. Një grua, a, e. E pse? Okej. Ë, Big Brother, emni i kongës që keni me performu. Ë, Bashkë po më intereson, a keni menu na herë me i Big Brother? Po i me me menu, sa që se kena menu se po lunë e sa në njeri të shkon mend, apo di. Mos i veçën edhe në këtë lami. Po se di, nuk po them që jo, nuk po them që po. Kish se di nëse vjen Varet raperi, prej- po. Mja, mja u bo situatës. ftesën Big Brother, a ishte hi. I shumë menu mm. katër herë, se na dy me thonë ki bje dy Po. ka dy herë, katër herë. Dy herë dy, a? Dy herë dy. I Se shumë di, menu. I shumë menu, se po nuk po e di as po tham po as jo, po në çish janë varur, çish janë situata. Situata, po. Okej. Kush ja ka lënë emrin kongës Big Brother? S'di, Big Brother kush- është ë, një Më duket një që fjali është aty një Mm. fjalë Big Brother edhe Okej. në tekst, edhe e kem më duket që me- Buci e bat e bat lënë emrin Big Brother, se na se Më duk- kena pas me Ah, emrin. po, po, Po ai na çoi kongën edhe kishit Big Brother. Okej. Edhe e Po. lam gjithashtu Big Brother. Se është një fjalë aty në tekst që shkruan Big Brother, që Po. lidhet pak edhe me Big Brother. Hajde bengojna Big Brother. DJ Enz me neve Po. two wins. Dy bineshë shqiptar nga Maqedonia e largët. Jo besoj që është Jo, largët. besoj, ose ngati na. Kojshi. Hajde shkojmë. Yeah. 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 Triple X. Yeah. Bra. Po, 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 po. Two wins baby. Yeah. Yeah. Mashallah, zemër je për mashallah Ajo kënaj ke balada, datën kënaj ke balada Luje, lujen talava, sytën ty keq mahalla I rri mirë si kravata, ajo lunë si në tufana Jem hyty këtu fantazi, po to ilaç janë farmaci Shari go down, shari go down, kita roki makazi Sa ti rusi hajmali, unë jam baba jam amadhi Baby go bounce, baby go bounce, për një shishe Hennessy Uza, me rima luva, s'ja bëj pes ka pauza A jem keshti me qyrë stupca, na ngojnë kur ti blejmë Cuna gjuza me shikime, fjallë nuk i kish stabile Tani reject, si me pas vetë do you watch anime Më bëj ke mua aktrime, i thash mos je feride Shtu je qike mirë, po a din ti me bo pite Po my Q, që se kini jom bi ju Alo dini ti me lu, vesh për shme me t'u garu Vesh me t'u linte Unë jam. Jom ma i madh, jom big brother. Shqyti komun në çdo kënë. Unë mashtroj nuk e shtin foto. Dy kem njëjty ma undercover. S'bojna demode, kryt me rima e kom nxe. Hita jom tu pjek, se s'boj bifun e për drek. Qa po do ti, po ndrohesh si mo ti. Këto e bëj mo ti, lojal jom si to ti. Fjalla pastër lo ti, treshi su qët koshi. E komunikopi, let me jav hup topin. Yeah. Mashallah, zemër je për mashallah. Ajo knoj ke balada, natën knoj ke balada. Luje lujen tallava, si ton ty kejt mahalla. I ri mirë si kravata, ajo lun si n'tupana. Ej, ej, hy dy tu fantazi, për të ilaç në farmaci. Shawty go down, shawty go down, hita roki makazi. Disa ti rusi haj mali, unë jom baba jo mama dhi. Baby go bounce, baby go bounce, për një shishe Hennessy. Yeah. Ej, Big Brother në orë studio Radio Dukagjini Two Wins. E përshëndesëm Feridën. Është këtë e Feridja. Përshëndetje për Feridën. Feride është në serialin turk të lunë ajo e ka pas lujtë. A sa të jeni zviru, a? Po dhe Pas mos e Bojke keni pas mu- naj femër me emrin jo, se Feride. thash, se thom më bëjke mu aktrime, i thash mos je Feride. A vete aktrime Feride. Ka ka këshirë në serial atë turk anë ka Maqedonia. Valla, Nëse edhe ka këto kqyrë. këshyrën, edhe këto këshyrën. Po, kqyrën anë, po. Ja. Na, so që fort kem kqyrë, kqyrën, po Ja besoj pas këtë këshyrë Feridën. po Feride. Masi, masi me përmend. Mas e përmena inspirimin, ku inspironi për me shkru? A keni ndonjë farë mënyre të Inspirimi, veçanta? inspirimi vjen prej seneve që i përjetojmë, seneve që na i shohim, na i Po, valla. që i ngojmë senet. A vedin, Çka ndodh, çka ndodh të na këtu? Në gjithë shka çka na përjetojmë e çka shohim, na që të inspirohem. Okej. Inspirimi më i madh vjen për Po. jetës, më thonë. A jeni që shkruani për shembull në telefon në notes, a shkruani në me laps, Jo, Jo. shkruajm telefon vlla. Me Notes. notes, shumë notes. gjenerata re veç në telefon. Gen Z. vlla. Po. A keni fletore? S'keni fletore. Se di, a? Kom harru dhe me shkrujt vlla. A keni, a keni kryer ndaj shkolla jo? Po, e kem kry shkollën. Ne kem kry shkollën. fakultetin? Fakultet se ke Jo. vazhdu, po e kem kry shkollën. mesme, po. E kem kry, po. Shkollën me. Fiskulturë. E fiskulturë keni Me sport, kryer? vlla, Me po. sport, po. Se na mirë me sport që atëherë, që atë kohë Yeah. e kena i kështu komplet All in All sportit. in, yeah. All in, bro. All in. Ë, kanë keni ngu të rrit, a keni ndaj artist që ju ka pëlqy? Po mendon këtu Këto, shqiptar? po, këto, ose Vlla. ndërkombëtar ose Për këtu të ku jeni na vlla, inspiruar? Ë, kena na- ngush shumë vlla. ë, muzikën e parë bile që e maj men kështu si fëmijë, u kon kjo Prishtina Liam. Prishtina E Liam, u kon Bodyshe. kënga e parë Okej. që e maj men bile e E kem pas knojshim mësu shumë. atëherë edhe në shkollën knojshim. Si E të kena vogël. e kena dashur shumë çat këngë vlla. Edhe Po. dy po dyshën e kem pas ngu, mo- po mendoj në kerr na sheshin në shtëpisë kur shkojshim nëpër shkollë sana. Ë, po gjatë dy po dyshën e kem ngu, po Prishtina Liam u kon muzika e parë që e kem Po, Okej. Kështu tani me kohë shqip kem ngu ma shumë. Shtëpis ja ulsheshën dy po dyshën. Po në kerr aty kur na sheshin në shkollë, na ishte një CD vlla, CD ishte albumi dy po Dy po dyshit. Po. Si hip hop, hip hop, ç'është ka atë një hip hop nuk e di. terapia, hip hop filozofi, s'di ç'është, Je- s'di ç'është. A bë konga me getën. Prishtina Qaty, Liam. Po, Prishtina Liam, po, qaty. me Getën, Po, qato. E tani me kohë të rrit, kem ngu shumë, Kena kem ngu, ngu valla. shqip, kem ngu edhe Kre, jashtë, këto kreshëm vëlla ledrin, Yeah. këta që janë Kreshëm, shqiptar, po. Normalisht ta që janë Me këngë që të pos shef me bu një bashkëpunim, që kish jep mundësia me zgjedh. Kush Mm. menon që ish përshtat me juve? S'po di. mendoj kush ish përshtat. Ka plot vëlla. Ka plot. Ka plot, ndoshta s'po di tash na një kështu me cek, s'po më vjen mend. Se s'keni bu Ndoshta- këngë me Bejtin, për shembull. Po me Bejtin. Mos e keni mos e qaty. keni qaty. Me Bejtin s'na ka radhë shumë më pa vëlla, një dy herë, tre herë na pa me to, Okej. edhe bile frikën na pa. Më shumë janë me bucin ata ku kështu. Kur im takuna me bucën ajo s'u kon. Po, e tani Po A i keni shkru në ardhë artistët për ndaj bashkëpunim a në Instagram? A i Mm. keni slide në DM? jo vëlla. jo. Si kem shkruar. Si kem shkruajt as kërkuj kështu, kena hi vet. Jo që na i sa që po dem më bo diçka si kemi shkruajt, po s'ka pas ndonjë rast konkret për mi shkruajt, kena hi kështu për qef. A, a se keni kërkon kështu që menoni që ish konë një Po. këngë e mirë, a? Mendoj Po, Na një edhe po. që kënan, jo Po, veç po, repera, për shembull. Po, po, besoj nëse- me Noizin besoj. Në- Noizin Noizin e na kish po folesha për shtatë edhe është goxha i Okej. mirë, që normal ai ka edhe karrierën shumë. Po. Kështu që me Noizin Jo besoj mos që i ish për dihet shtatë goxha. ape kjo çika e Kosovës qëndresa që kish bë këngë me Draken. Po, e I, po, po, më e herët. po, vëlla. Kështu Ma herët e që po. adin kur nuk i dihet. Po, se Mirë mi dihet kur. manifestu sanët Po, kanë po, bërë, po. Mirë, mirë, mirë. Kështu një ditë të nditën thesha Beyoncé, Beyoncé, mos pesha. Po ja. Okej, Mos po të vjen podcast. Nuk po bëj ke Qaty vazhdo. jashtë ke. Jashtë të prit ke. A ka ndaj artist kështu që ju që dit kur të ngoni edhe kur të shini që ka koncerte e thuni nuk ka besh aq i fort, a din. A mendoni Mm. që është pak edhe një qysh dën me shit vetën apo veç talenti? Po, Çfarë mendimi keni ndër- për këto? Tash njerëz lidhen ka njerë edhe me karakterin, vëlla, apo di. Okej. Normalisht edhe muzikën dush me pas kryesore se ata të vinë edhe për muzikën, po edhe karakterin nëse e ki. Po. Mendoj që nëse arrin deri që atje me thirr në klub ose me thirr në koncerte, sa ne mendoj që ai ka bërë diçka që me mrri deri që aty, apo kupton? Yeah. Kështu që s'thom s'thom ndaj sen që i ky ka mrri as se meriton, apo kupton? Po. Mendoj që kush do koftë që mrrin që atje e ka meritat e veta, kështu që Yeah. Qa do të më voni artist të ri për me mrri, sipas juve? Po Përveç Qyre, shumë punës, përveç se në muzikë lyp edhe kogja është në rrugë e gatë me thonë, lyp kogja përkushtim, lyp punë. edhe jashtë studios, jashtë studios, po, Po. lyp kogja mos më dorëzu, investim. Kështu që besoj që nëse punon pa nal edhe e ki besimin vete që mundesh me mrri, Po. besoj që edhe nëse je vetja normal me bo diçka edhe më ndryshe, se tashmë u ka bo edhe TikToku që veç pe qenë TikTok Mm. edhe po dhes, s'është si përpara, ju ku ndoshta pak më shtirë. Ka ma shumë platforma. Ka ma shumë Ka ma platforma shumë, po. mundesh me kallzu kollaj. me pa, me me shfaq Po veç veten. edhe në anën tjetër TikToku e çto e kanë E bo kanë pak bo- e, Ma ma me shumë thonë po ma- bënë sene të shkurta, po, edhe po edhe harrosh mas po 3 harrosh dite. shpejt. a vëllai? Konga po harrohet 3 ditë, po pas gati edhe më Për shembull nuk po ka mo hite si si e përpara. zona Mojki Po, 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 fix. me këto me getën që e ka Po. po Siena Mo, a vëllai, për Po, po, shembull, s'po kur ka. dol. Jo veç kjo ka plot, a vëllai, Po, për shembull, mendoj edhe kjo po. tavolina që u kon me ledrin me këto. Fix, fix. A këto janë kon hite ose kjo dale. Dale, fix, po, po. fix, fix. Butrin të kida është edhe ledri që në kon. Për shembull ajo ku kon kong 6 muaj që kanë nejt. Po, po, Qashtu, po, fix, po. Kohëve të fundit, unë nuk e di naj kongë që po rrin shumë gatë. Kështu, a vëllai, domethënë se E, Problem u ka po. pe po, han po, hapin, problem, diçka, po, a po, vëllai, më pe merr dikush tjetër prej Po e mortit. përdorin, e përdorin po atë përdor- soundin, edhe ai sound 2-3 ditë kush e përdor tani më ajo hupët, Mm. vjen tjetër sound aty edhe tani dysh edhe kanga po harrohet, apo Tani di. edhe po bëhen shumë që po qesin muzikë edhe A në o TikTok. strategji e mirë, a o fake pak që pishtin influencerat me bo video me kongë të reja, për shembull, a din, mi, Po, mi shti pak në kryt njerëz dhe në farë Po mënyre. s'po di vëlla. po di, nështë është është edhe një pjesë e marketingut, po Po, fund fundit besoj që muzika e mirë, sa do Po. influencera, influencer ka me ta përdor kur nuk ka muzika e mirë, s'ta ngon kush. yeah. Kështu që Kur shkon Si na, për- kur shkon natyral o, ndryshe, kështu organik apo kupton. Po. Ti mundesh mi pagu 20 influencera apo ta E ki- përdorin, po ndoshta tjerë se pëlqejnë dhe Fix. apo Po, diçysh se- kur shkon organik o ma më duket mu ma po, Ma Ma- ka dole, po ma e ma, ma, suksesshme. ma e po, suksesshme, yeah. ma e mirë. Okej, Enz, ë, performanca të tretë për sot Panama. Panama. po. Panama. Uh, Pan a një konë në Panama? valla jo, jo, po. Jo, jo. Si Janë që Mos na Panama. mos na shtin tash në menime vëlla. Që që kondorin ma, si këpe kush i ka postu në rej, mama, hajde shkojna në Panana, Panama. hajde hojna banana. Kështu tu i lidh këtë me, Këtë me tu i lidh me Panama. onë, vën. Eh, Po jënë konë do triola, a dini që janë triola atje? Triola? Jo. Po, se dini Jo. që janë të, e, Gen Z, Gen e. Z, Gen Z. Hajde E pse jam në Panama? Panama, Panama. ose në tekst Panama është një pjesë, refreni po mendoj. Thirret Panama. Okej. Edhe Edhe po të mblon e përdor si zakonisht na sipas tekstit që e shkruajmë po, në muzikë na e lëmë Qa edhe t'ju na emër. pëlqen tekst? aty? Tekst, po që Po, ne ti, shkojmë po. më e veçantë, që na e bëjmë Okej, në refren. hajde vëngojna DJ Enz. Me neve Two Wins or Studio Radio Ja, Dukagjini ja, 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 live ja. performance Panama. Okej. Ja. Aha. U, çfarë bite mirë, kërka? Ja, bra. A e shit me shit bit? Nashta, me nxënën e nashta Tjeve si e pshansa, shansat jo shumë pakta Jeta m'bo një varra, ma i fortur bona mansta A jam ka hin man, nuk e di as vetë la kasa Always on this shit, and good shit na jena lit Nuk dhe zi qibrit, po shpërthej si dinamit Një Real Madrid në ekip, tjetri Hansi Flick Ta luta mas njënit, ajo s'pedin mas të li Bëndëm, reshti jam kushton ton I thëm që ma qerën, po ma bjen qajin e ron ron E di që po don don, po t'kishe s'don s'don Vesh nuk e din cilin se kush kishtë na dallon lon Po do m'bëjna foto, mira si Tokyo Më tha nuk um do, ju rrituna si Pinocchio Ina në gjak si Koko, e po m'jep Toto Cili numër një, me një unë të zemra ploto Zemër nuk gabova, presa ju në mësova E di bojna prova, t'ka dhe kush o profa E di nëse fora, e nxuna me fora Unë Donaldi ajo bora, me ton vlen koha Shtrym na hyt në Cadillac Ma ca një stak, binari ma bëjna art Fenomenal, me topin na si në asfalt. tash te shakat Andra më shuk zemra kalt, jetë e pa fat. Panama tjetri janë kabana Ecim shajt rruga kaldërma E nuk ka si na që ditëm ka si na Pes gishta në ftyrë fitojmë John Cena E jo Panama tjetri janë kabana Ecim shajt rruga kaldërma E nuk ka si na që ditën ka si na Pes gishta në ftyrë fitojmë John Cena E jo. Ej, super aktiv thot. Win Po, po, peace in the building. Apo two wins, dy fitore. Two wins. Fitore, fatime. Two wins. Two Dy wins. fitore. Two wins. Yeah. Two wins si bje edhe binesh. E, Ka një dy tri kuptime. Mire. Dy që janë si na dy veta. Mire e keni menu shto. Po. A ju ka kallzu naj kusha? Jo, Jo, vet. ne kena karo. Unë Men. mu më duket më ka ra men, vlla. Di, të pika Më ka ra kështu, two wins. Jep jap do kredit. Jo, Unë unë e kam Ja, marrë më shumë përqindje. Përqindje edhe më Se ja shumë. kum nisi i parë me shkruaj, ja kum nisi të do sene i kam plus të në aty. 51 me 49. 51 po. Okej. Ë, tash e kena pjesën e 15 për 1.5, neve kom na animu pak DJ Enzi, ku i kom do pyetje të shpejta që me mësu pak edhe për karakterin e juve. Shkojmë. Kështu që DJ Enza jena gati me timerin apo shot clockin. Ë, po shkojna me po shkojna që shtët, Agan, Okej. kush është njëri mas proud në familje për ty? Mm, Familja, valla, nana, baba, besoj. A Po, kina dy- e person specifik? a? Specifik. Jo, kështu bësh familja, valla. Okej, Gji? Njëjtë edhe për mua. Njajt, okej. Qa të veç mua? Po veç ty po të ves. Ndërro pak një sekondë se dhe ki A, njëjtë. të shekon superhero, kush e shekon? Batmani. Binoki Batmanit, valla. Te Catwoman. Binoki- valla, Catwoman. Okej. Ë, rima që je mas proud për kështu, që e ke shkru. Një rim që është një Në punchline ose whatever. mas proud. S'pe di. Në një unë një më i madh, jam Big Brother. Okej, të gji. Po Që shke që është pak ë, Një rim që të Ë. pëlqen pe vetë. m- Më tha nuk më do, ju rrit huna si Pinocchio. That's nice. Ë, shprehia më e çuditshme që e ki. Shprehia më e çuditshme valla e preki me ekran kështu non stop. Tash s'pe di a Okej. e kam kështu Te si. gji? Po, S'kam, jo. Okej. S'pe di, s'më kujtohet në një tash. Okej, kur je i mërzitshëm ç'a bën? Kur më mërzit shumë. Ë s'po di valla, shangoj ndaj muzika, ndaj sen dal Okej. sport, ndaj sen. Te gji? Naj me lut naj futboll, naj sen Sport. sport. Naj biceps më ushtru. Ndaj me biceps. Me të ngre një Ushqimi që e kishe hongër për çdo ditë të jetës, sepse kishe Për çdo dashur me ditë. zgjedh, veç një. Kuku. Valla, meraklin mish jam valla. Steak mish ndaj sen kështu. mishin s'ta ndërroj. Mirshën, okej. Mish ngrënës. Mish ngrënës. Kritika është të japin njerëzit? Kritika? A ka ndaj kritik? Jo, s'po më kujtohet në kritik. Okej. Ty sa s'po të kujtoj Po këtë. kujtoj këtë valla. them, Ja, në kritik valla. Diçka si jo mirë, në. S'po di valla, ajo që- nuk e S'ko, di, a ka okej. jo s'ka ndonjë Qa ki fobi? A ki ndaj fobi? fobi. Fobi valla. S'pe di tash as ki thot. Jo, fobi ndoshta nuk e di, ndoshta kështu ndoshta gjarpni valla, pse s'm ka ra me pa, po kështu e kam si Edhe unë se kisha du, thonë valla. gjarpnin. Gjarpni, Gjarpnin, a? po. Gjarpni. Okej. Ë, filmi preferu? Qëre me emna, i harroj kogja. Po të fundit që e kem kqyrë që na ka pëlqy kogja, më ka pëlqy po mendoj është The Equalizer. Okej, e Po kullaj. kogja edhe i mirë, mu. po. Denzel, Dytë, a dytë, a? Po, Qofse jo që të karrierë, çka kishe bo? Futboll. Futboll. futboll valla. Sa ne ma i shtrejt që e ki? Material. Material. Që të orën. Sa hode, a? Sa Okej. Sa në valla, s'po di tjetër sen. Okej. Sa një fundi që e ke vetë chat GPT-n? U sigur s'po më kujtohet ndaj tekst që e kam shkruajt ndaj fjalë që u kon e, e huja. Edhe e kam shkruajt ç'a do me thonë. Në Okej. shqip, që për Përkthem, me, po, përkthem. Unë valla, i s'më kujto. Djem duket e kom vet diçka ma. Me mvras nuk më kujtu çka kom vet. A u lodh që shini. Një muhabet që jo s'është më kujtu valla. Cila fjolla që e That's right. përdor kur je nervoz? Kur janë nervoz me shas. Po e sham valla, normal që ashtu. Veç mos shoh, se Jo, s'po s'po. shoh se Në çfarë pozite flani në gjumë? Po, Qysh flan o vëlla? Po, në shpinë valla. Jo, në shpinë s'flaj vëllon. Në krah. Kë për vete të S'ka shoh. vole. Unë në krah më shumë ose në bark. Okej, të Po gjithë? okej, po edhe unë po në krah ndoshta krahun e majt më shumë e preferoj. A pi prek një kom ta jo? Okej, faleminderit DJ Enzi, këto kem pyetjet e shpejta. Po s'kem bash të shpejta, se i kës, nuk ju kujtoj kësem. Diçka na hupi. Diçka ment në Veç mos- A e bojmë edhe njerë. Po s'di Tash i dina. Okej, okay, dëgjues të Radio Dukagjinit dhe të Art Studio DJ Enz shkojna me performancën e katërt të Twinsav Milion. Okej. Miliona, Brr. ha? miliona. Bra. Hajde inshallah bi bëni. Hajde inshallah Inshallah, gjithashtu edhe ju. Inshallah këtë bashkë. Hajde këtë bashkë një milion çdo. Edhe gjitha milion që të. I dojmë. Nuk janë shumë, kanë 125.000 euro. Let's go DJ Yeah. Enz. Art Studio Radio Dukagjini Okej, po, po. Twins Milion. Aha. Yeah. Two wins baby. Yeah. Two wins on the bill. Po. Ah, Yeah. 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 Bra. She make it bounce, make it bounce, ajo friki jo Si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tiranë, ajo gjithka Neon milion, neon milion She make it bounce, make it bounce, ajo friki jo Si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tiranë, ajo gjithka Neon milion, neon milion Sonte jom do, e jo shu do Do mu kondo, në lu prit do Mos më thu jo, baby u lit do Po bëj milion, si me pas kripto Karamella mami po t'menoj s'kena Shija si vanilla, seksi si Pamela Ti je e jemja, me ty jo me tjera Gangot me della, po rinën favela E jo për ty bona maniak, zemra tak, kardiak Direkt vi pejm blak, drive by në Cadillac S'du drama, e të që s'du drama Du me t'pas ngat, pra dit na çdo sahat Make it bounce, make it bounce. Ajo friki jo, si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tirana, ajo gjithka Neon milion, neon milion She make it bounce, make it bounce, ajo friki jo Si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tirana, ajo gjithka Neon milion, neon milion Andale, i bën shumë mosje Itali, France, po jena na Albane Ti e fantaze, trupi jo të perfekte Two wins on the way, jem të hyna karate Si si marihuana, dyna ka banana Big burije, ajo vjen pej Tirana E që po do t'i zemër, unë e ti do tana Trupi ynë fustana, baby mama Jena të shënu nga silamin Që një prezentim, tu e djek do vitamin Pa pa pa, e ndjenja ti kom qelën karantin Për ti nuk manin, kush i asta nuk pedim Brrra. E ndjenja ti kom qelën karantin Për ti nuk manin, kush i asta nuk pedim Brrra. Hey, jena të shënu në silamin hey, Që një prezentim, tu e djek do vitamin She make it bounce, make it bounce, ajo friki jo Si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tirana, ajo gjithka Neon milion, neon milion She make it bounce, make it bounce, ajo friki jo Si kur bank, ajo bank, ajo milion Casablanca në Tirana, ajo gjithka Neon milion, neon milion Brrra, po. Twins, Milion, Super Energy në Radio Dukagjini, Art Studio, thank you DJ Enzi, thank you Twins. Që kjo konë ka gja mirë, a? Kur e keni bo qëto? Të e kem lansu. Mm, frik, frik Një ka- 5-6 muaj ka, ndoshta. Ka Okej. dhjetori e kena Ka pas dhjetori. lansu po. A e keni gjithë gjithë stilin back and forth një herë një orë, një herë tjetri, a në Ka shumicën e kongëve? Ë, në herë në një që e S'po di, kem si freestyle më freestyle, shumë, po. kështu bëjmë E më kena ndryshime kështu. Po, çashtu si freestyle. A kështu këngë e kena me vers, me refren, do e Po. kam versin tem, kjo ka Po. versin e vet. Po so, pak ma vështirë, shtë një herë Po, një orë, një herë normalisht, tjetri. po, normalisht po. pak më problem është. Pak ma problem. po. Ama na vjen interesant kështu. Pse Po, mos dhe- freestyle që i kena i bëjmë kështu pak më Freestyle kur i bëjmë i bëjmë zakonisht që më ndru pak më ku më interesant. Edhe flow pak, and road pak ma ndryshe. Po, Që, më fix, ku më ndryshe, Fix, po. po. E, jo kështu, e di që shumicën e stanave dhe i ndoni, se këtë binesh janë qështët, Po. po ne kom shti sot një segment për juve që thirrët share edhe not share. Edhe Okej. kom i përmend dhe sen edhe ju keni më më kallëzu. Na hajde ta shohim. Hajde. Hajde, a jeni gati? Gati, i kem E lind. fortë është Gati kjo, bro. Gati kem lind. Shkojna, ë, share a not share, teshat. No që. Not share, valla. E qa? Pa i ndoshta Rrallë. ndaj një rrallë më Rrallë. kështu se preferojmë. E ku e dini për shembull çto dy majicat njëjta, ku e dini cila e cilit e? Po s'jam bash njëjtë se në Si da, i dallojnë ata valla. Në ngjyrë pak më ndryshe e morën valla. Si morëm njëjtë kur. Po kur të nxërni mi mashinës me terë, ku e dini? Po i keni jo se- numrat e shkruar. E, e shkruajmë aty për mas. Nishi, dyshi. Një edhe dy. Not share, a? No që jo. Mhm. Hiç sen, as çoropat, as brek. Po unë po foli atë shumicën në çerç, ndoshta ndaj sen, po që më bie me ndru diçka po, pak ai. Break share. Pa break, pa për break, si si këshirën por. Nuk shihet aty. Se ke shqiptarët i veshën mirë e break të shkyme i kam bënë. Interesant kjo punë. Interesant kjo. Do të me me analizu. Okej, okay, Twinsa, ë uh, share a not share paret. Share. Share. A keni vesh një kulet? Ja, ti i kem. Bineqën edhe kulet. Veç i kem marrë të njëjta, kështu si bineq. E qysh vendosni kush me pagu për shembull kur dilni me pi kafe? Një herë unë, një herë ky. Jo, kështu valla. Mos me u brani. Çati, mos me u brani. Do me thonë paret share, Share, valla, po, share, po. Krevetin. Krevetin, krevetin. A fleni bashkë? Ja, s'flejmë bashkë, po. Jo, valla. Po, krevetin do s'po di. Po se jo, çka ke pyetja? A fleni bashkë ajo? A, jo. Bashkë. A jo, keni jo. një krevet apo dy kreveta? Jo, jo, veç, veç i kemi. Dy, dy, po, nuk flejmë bashkë. Okej. Qa po thu, con? A je mirë? Mu të kështë doshtë me thonë cona, diçka po i ropish më shumë. Okej. Share a not share passwordat e Instagramit, Share, share. Share, Snapchatit, share, valla. Share. S'kena asan më Kemi sa më mshef, për njërin tjetrit. në Snap e keni ju po më doket. Ai, ai, Herë njoni, si herë share. tjetri. Mos e bët madhe tash, mos e bët madhe. Mos daj që della. Okej, edhe e fundit, share a not share, e, femnat. Mm, Not share. Not, not, not share, valla. S'po di, valla. Not share, kështu Not nëse share. është femën, po foli kështu ma në aspekt Jo ma seriozisht, po nëse ki ndaj sen, po nëse një kështu, Okej. E- E ndoni, ha? pa i, s'po di. Shout out Yeah. to Twins atë. Alla ila ju ka ndodhë në herë, se podcast e interesant, se lezet, pak Interesant. më lesh ka pak. Aha. A ju ka ndodhë në herë me dol me të njëjtën femër në dytë, po ajo me menu që të dol me të njëjtën person. Se të Jo, van jo. domi trem. S'na ka ra, valla, se Asi raste s'ka ndodhur, jo. jo s'ka ndodhur se na dallojnë, valla. Na dallojnë Jo, zakonisht. dalloni, dalloni. Apo dallojmë ka pak. Na dallojmë diçka ë, e vogël apo dallojnë? Po po, dallojmë diçka. Minimale zakonisht. ndaj sen. Ama ajo ka ndodhë në herë, për shembull, ty të ka pëlqy një femën, po Okej. këti ka pëlqy ajo. E ja Aha. ke bo këti... Ashtu m- m- po, ashtu ndoshta okay. Bo pak edhe se ka s'ka ndodhur më fort- herët. S'ka fort të dallim. Po de, Po dhe çajo. ashtu ndoshta po, ka ndodhur më herët, po. Tash ma frikë sot më kujtu ndaj sen, po kështu ndoshta ka ndodhur. Okej. Që s'm ka pëlqyer mua, s'm ka ka pas në qasë rast ndoshta ma mërmenje. Tash po mendoj se s'm kujtu fiks në një kështu. A në kur të këto Ama okay, thirrën në telefon. Po. Ose ka pas ndonjë që e ka njoft këto, për shembull, kur më ka lu në rrugës, më ka më ka përshëndet, a vetëm nëse kam ditë kush është, po ma ka marrë mendja që e një ky, Edhe përshëndet. përshëndet edhe unë. Po. E më thonë ajo, po më pudh më buza, e kështë, pudh edhe dhe. Po, ai ç'a më bota, ç'a të rrugë daj. Okej, Masi Okej, këto kanë pyetjet e segmentit share a not share. Okej. A, u shliru, ta? Ko ko siklet. Na e ke tho ujin këtë, gji. Jep, Ua, jep. ujin. Edhe kreatin që shkon pi. Bërë bërë një vëlla. Që ku e keni ujin, këtë shishën. Po, faleminderit. e, Më një me mush, ka pak. Ë, keni bo dhe klipe në Barcelonë. Kush i financon këto udhëtime? Jeni kona në Ë, Monaco me bo klip. Po vëlla. I keni do klipe kështu që i Qashtu, bëni? po. Zak, ë, na shkojmë me busin vëlla me ekipën, Po. edhe për me investu investojmë vetë, siç e dhamë edhe më herët. Kështu që po, vetë i bojmë, vetë investojmë, po, ama edhe normalisht edhe buci këshyr me na, nuk këshyr me na i bën ai farë diçka shumë këshyr, se na pak edhe dosta, se na na Po. respekton, e respektojmë. Kështu që nuk ka ndonjë farë. Ë, cila është arsyeja që bëni videoklipe jashtë? Për shembull, a mu do skenat ma mirë? Se për shembull shumica e artistave i bojnë në Kosovë dhe Po. në Shqipëni. Mm, Na e kena, kena ni kena nis këtu mes klipet e para që i kena bo, sa vi 6-7 klipe, këtu i kena bo tani Po. me bucin me këta ekipën u bëjshim me shku dikun jashtë, me xhiru. Ma shumë e keni pasur edhe me udhëtu, jo. Po. Po Pa i tash a për din të që këshyrsh. thonë një Work and rrugë- travel. një- Work and travel. Një një rrugë, dy tri punë. Edhe Po. qa u kohë me diçka që thëshën për juve që keni bo, e keni pas në klip Po. çikën e Ah, Putinit. Vlla, me Putinin menzi menzi i dajtëm rrugë se ke problem. A u kohë në Po, vërtet problem. që ke? Jo, vlla, s'u konë Jo, jo, vërtet. s'u konë S'u konë vërtet. vërtet, po ajo çika është, Ajo çika ajo është kena pas për klip ato. Po. Ajo për një me rusë është, Okej. amo për që ajo çika Putinin, ajo nuk Ndoshta edhe pse në pamje pak u doke se Si ajo Putini, ja? Si Putini çika çika e tij. Para më me Amo. bos femën ato si me puth Putinin. Ah, ja, ja, Shout out to Putini, bire. Shout out, shkoj 5 euro aty. Shkoj 5 euro. A do më thonë së konë, aso, pa të bo virale, pak në Po, TikTok. më jo s'u konë e Jo, s'u vërtet konë e ajo, vërtet. që ka E po ku e gjatë atë rusëve? Valla. Kallzëm ne edhe Ato mu. mos ta vet neve vetë bucin. Po, se- Ato bucin vetë. A buzi i Po, gjenë se- femna ta? Jo, po Njeri është martum të skautu femna. është një katalog aty që që- Jo, na apo na bashk aty me to me këshyr. Ku jeni konë në këtë katalog vlla? Që po na qet dell aty. Jo, po është që i zgjedhëm aty. Keni pos nevoj me shku dhe në Barcelonë, veç dhe Kena në mujt edhe këtë, Dragodan që që aty. keni mujt. Ah, Nuk ka dhe Veç me dalë larg. aty. A Po. thonë? Që është vlla, ajo s'është e vërtet ai lajm kështu, po e Okej, kam pas. Do me thonë, zbulohet në orë studio që nuk kishte vojza Fake Putin. news. Po të Fake ishte news. konë ajo vojza Putinit, binesht ishin Në konë Rusi. Në grill, deri tani. Mshel. Të pjek në hell. Njoni i shkon se. Njoni, po. Njoni jashtë njoni s'ishin ditë se në mshel. E t'ju kështë thonë, ai kështë kështë thonë, njoni keni me jetu, njonin do të me vrot. Se kush kështë dek, Aty. kush është Aty- liu. Aty e kishim këshyr. Qaj që, qaj që ka lindi parë se ka jetu ma gatë. Po, 5 minuta. Unë pa kum lindi par shkoj. Jo i sholla, jo i sholla. Okej, djem. ë, Agan edhe Afan. Qa i bjen Agan edhe Afan? Ka që emra interesant kemi, s'kom një kërë. Afan është me sa e di unë është arabisht, Okej, i bjen i pastërt. okej. Me sa e di unë çështu është. Agan i flisht. Agan Binaki. I pastërti dhe i Edhe i ndoturi. Agan. Agan. Agan konkretisht nuk e di vlla, po më duket tash s'pe di Aga, çysh është Aga, di Ag. Okej. Agan, ndoshta çajo më kon. Aga Agan. Që Aga e Agan. përmene pastërtin, cili o ma pedant për juve kështu? Problem se Pedant. dy tim dy tim koxha kështu pedant, Pedant, jem po. kem që vi kështu mu. Po. S'm pë problem. S'e di. Okej. Okay. Njëjtin apo. E kom tash segmentin a është okej. Kom ja u bo 5 pyetje keni më kallëzu a është okej apo nuk është okej. A është okej me shku në studio veç njëri se tjetri ka punë. Nëse na herë ndodh okej Po, është, ama okej, po. jo gjithë, jo shpesh. Po, Okej. okej, është se na dhe Po, po. okej. E kemi këngë të përbashkëta, kështu që. Okej. A është okej me kalu kufinin me letër njoftim të vllaut se tjetri i ka skadu. A ju ka Po, i- ndodhur më herë? Me kry punë. Ai, okej, është ja. Okej. Ajo ka Por ndodh neve herë. është okej. A ju ka Ai ndodhur ka më herë? ndodh. Ka ndodh. Kufia? Po në kufin. Jo. Kufi jo, po jo bes na ka ndodh kufia. Jo, në kufi jo. E ku ju ka Se ndodhur? Na ka ndodh lejen kur e ka marr, e mor ki përpara meje, tani unë te sa e mora një Vozet javë se aty, vetë vozet këtij, se vetë ja jep shalet e njoftimin lejen këtij edhe këtij. Merre vozet. vozet. Po. Boll mirë, pse jo? Po dhe, A është okej me ja shkru tekstin në një tjetrit? A ja shkruani? okej është. Po, okej, është ama Ama na zakonisht Po. vetë i shkruajmë kështu veç, po okej është. Po, okej, po, është, na po. e rim aty. na e rim po, po, minimu, pse po, jo, po. po. A është okej me pranu fajin për vllaun? Okej. Okej është. A e keni pranu naj fajin herë për njëri tjetrin? Pa e bo. Po po, bes. Po ndoshta. E mirë Sigurt. du durt, kush e keni? Me kush çdo fiton? durt. Po. Djathën, Qitë dorën. djathën, djathën fiton kjo mundet majtën, si alshoj vlla. A e keni ndoqë çto njëri me djathën, njëri me të majtën, a? I kena ta durt, i kena ta durt. vlla. Okej. A është okej mos më ja çel telefonin, e pas na pos menaxherit, po njëri tjetrin. Okej është. Okej është, Okej, varet okej. disi. Po dhe, okej. Okej është, s'ka Kom lidhje. menu që keni menaxher, për çata kom bëj çet pyetje. Menaxher. Po. Po, ja, ja, Jo. okej është. Okej. Po, na dis, s'kena problem për A atë. kishit buni menaxher në të ardhmen? A keni se synim a veç doni me vazhdu Mm. me solo? Po Shkër, menaxher. në varet apet për situatës, njerë për njerin vet, po Pse jo? nëse ish në kish konvenu dy palëve, Po, besoj që E a nështë konsideroni vetën grup a dy veta? Solo. po ç'më thon grup. Si një jem, po dy Tash, po po me- ditash. Po dhe Po, po, do në dy- qysh qysh e mendoni ju, po më intereson, a jeni grup a jeni dy veta bashkë? Po më Sa shumë për jem shembull si Kresha Vestimës janë grup, po i Po, do kanë janë këtë po. këngë bashkë. Jo, na na dy veta bashkë. Na dy veta bashkë më shumë me thonë se Po. më Okej. marr mendje. Se një kohë kon koha grupe, va, për shembull Po, janë po. kon Skillsat, janë kon Chaosi, Chaosat, Fix po. shkon tjetër prej grupeve, Tingullit Trend, TDS-at, po Po. ata janë kon pak më shumë, a, 5-6 veta, po. Po, fix. Cili mendoni se u kon grupi më i fortë? Piket shtënë. Më i fort. Po. Po, S'po di. qyre se Ke- kejt e kam pas atë vetën që janë kon fort, mendoj që Kresha dhe Lirikalli. Okej. Nëse tash Po. po ti apo a benzojmë Po, si dhe, grup po, pasi po. Më ndyshe. Edhe unë Ndryshe, mendoj, po. Edhe unë mendoj që është. Edhe me qashtu po. Okej. Edhe pse edhe Lumi Bi me këtë jam kon Me rast. Vigonin. Jam kon Okej, jam kon okej. okej, po Ja. çat kohë kohë vet jam kon shumë Po, po. nice. E okej, Enora të dhe respekt. e keni mrri me nguju Enora? Enor, Pak vëlla, jo Pak, çat shumë, shumë, po, pak vëlla. Okej, Jans. Twins, a jena gati për performancën e Gjithë vëlla, Çako gjithë. 3, Çako 3. Çako 3. Po që ki. Kur me muskja, çashtu diçka me me pas, kur me Çashtu- muskje, ç'ka e. Okej, Shkojmë. DJ Jans, Ja. Twins në Radio Dukagjini, Orë Studio me mu Festionikun. Po, po. Çako 3. Ja. Kur me musje. Çashtu bra. Kur më bën si e u pendove Ku më të fyti karma e A je me mua më nuk je O qako qako tre Me to si me mu nuk je Fjallën e le e harrove U shëm kon për ty dhe je O qako qako tre Po më vjen si tsunami Kur po që ty sinjali Ta që tu rrë standardi Po ti s'po me sahati Qa ishe ti ishe ti na ke Fajnë e kape mu male Me ti o me të në finale Si Mbappe pam pam aje Zemër të të nën të bote Apo të zemra tu pana Kalë ka unë pa dokuje Ngjyra vjoll si luana Unë bën si ja pendove Po më duk ty ty karma je A je me mua më nuk je O qaka qaka tre Me to si me mu nuk je Kalën e le e harrove Kushëm pon për ty dhe je O qaka qaka tre Kur bën si ja pendove Po më duk ty ty karma je A je me mua më nuk je O qaka qaka tre Me to si me mu nuk je Kalën e le e harrove Kushëm pon për ty dhe je O qaka qaka tre Dhe se një kubana Ti meksikana Body fit Rihanna Kejta ti fala Umami E trit venin si tsunami E shtrejto si kulinani E din venin te unë e ki S'ka si unë e ti Ka po më shemu do me bra Qa ke hup ti ki me pa yeah. Kur pen si ja u pendove Po më duk fyti karma e A je me mua më nuk je O qaka qaka tre Me to si me mu nuk je Kërën e le e harrove Kushëm kom për ty dhe je O qaka qaka tre O çaka çaka tre. Kur me musje. Po. Shkë beat ka gjanaj, tha? Bitat janë zakonisht i gjejmë do i dallojnë një njëna me tjetrën. Pa ku do kësi e, këta reperat e Marseille. Marseille, Jul, Jul, Jul të Jul, sa e tha. Çashtu po, diçka. valla. Marseille, Ka Jul. një çasi çasi vibe. Djem, qa keni në plan për në të ardhmen, a ka naj album, naj EP, naj... Qa po pritet për juve? Një herë për një herë album EP nuk e kem plan, po Okej. një dy projekte i kem kemi shku në Francë, mi xhiru. Kështu që çato dyja po pritën Dy, po. A kemi vetë në xhiru. Franca, a? Po Po, diku nga kismet, Franca, ka Franca. kismet. Cilën vend Zotit. jeni kësaj Kanës. radhe? Ka Kanës dika. Kanën, që Nis. atje nis, në shta dika, A që ne ne ka ta këshyrëm, këshyrëm, valla. Që ne edhe këshyrëm dika, që Me ne kena qikën mundësi. e Sarkozit. Kësaj tash ta radhe. këshyrëm A ka, Cik, a ka Trumpi, me qikën e Trumpit, tash ta morëm. Okej. Na Hajde të njëna, po këshyrëm. kismet. Mos e E, Putinit jo, nashta e Na shta e Trumpit. Trumpit desh. Ndoshta njëna është aty. Ë, a ngani muzikë kështu hiç? A ngani ndërkombëtare, artistët Po, e la. huaj? Po, po. A ngani, a? I ngojnë po. Ndërkombëtar, po. Kush mendoni që e ka që e ka ma shumë nashta dëgjimin e muzikës më të avancum. Kush ngën ma shumë muzikë për juve dëve? Për neve dy. Po. Po i dytë ngojnë, Dy dytë ngojmë. Pak a shumë edhe si njëjtat, edhe të njëjtë artist i ngojmë ose artista, po Okej. s'po di ç'më thonë, ngojmë edhe internacional koxha. Që e përmendë Xhulin e ngojmë. Gjuli, Francës. po. Gjuli Gjë- Nurën. Gjuli Nurën. Gjuli Nura. Ja, Ë, Po, Gjuli nuk e ngojnë apo ja hojnë Pitën, apitën. la. Pitët, Edhe Okej. Moradin, valla, ngoj Maradin. Central C, Luciano në kam qef. kështu. Kush është Murati? Pa lidhje. Murati. Mo ti shkon shqiptari kish pas emrin Murat, thëshin. Më duket Po. kish marrë në Kosovë. A thu? Po u kona edhe vjet nuk u Apo Ka ke pas- more ke aty. ke Në aty. Gjakov me një klub. Po edhe në Venom u kom duket as ai nuk Nuk e di. Ndoshta Ngojmë. ndoshta A edhe a gabim u ama. kona në Murati në Kosovë? Jo, Murati u kona. Ah, Murati, ka këta përzi vlla. Vllavi ti. Pina Vllavi ti. E, a, di pse mi vet, se Enzo ka gjak kështu duket djali i mirë, s'ka më i keq. Po. E ka një lojë thash, është Opa. Au. zakonisht artist vs DJ, Hajde po shkojmë. sot çka kena me bo është Agoni kundër Afanit. Do me thonë janë 5 bita, edhe qaj që e qëllon i parë, kush e kënon edhe emrin e kongës, e fiton. Uf. E ai tjetri Hajde ta shohim. ka me pagu kafën një javë. A je gati vlla? Edhe Po, kur paret- del ne për se në tri kohë dhe për mu, unë s'jam aty Okej. po vish në të Po, paguar. po, më e pa, shumë. veç e Qaj paguar. që hup, a u Okej, bu. u gry. U kry. Done deal. DJ Jans, a i ke zgjedh të forta kësaj radhe? Da, në fillim shkojna Lehta. me let, ma ne Ma shkojmë let, të era në okej, shtatë. Hajde. Ne herë jena warm up. O, Hajde, inshallah, shkojna. pe di, vlla. Na kebe Travis Scott shko? Au. Travis Scott më me Travis Scott me E di muzikën, ama me emna. me Drake. Shumë i harroj emnat Ja, e muzikës. Dëgju se Radio Dukagjini mune edhe ju me lut këtë lojë që se në të na dëgju. Travis, Travis Scott e di që është sigurt, ama nuk po e di a Me ke me emrin e Drake muzikës vlla. nuk e di. Jo, emrin Se e e muzikës. kum harru se kështu muzikën e di. Po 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 po. Ama me muzikën emna fiks, shumë i harroj. vlla, Me emna si nuk. Okej, Shumë i harroj. cila është em? Cila ke? Apo, Ah, Butterfly Butterfly Effect, Effect, po. E di ta vlla, që Travis. Kështu që asnjëri s'e qellut, shkojna Kështu me që 0-0. këngën e dytë. Të një sin për Je, je, ama. Me ta pyla ma pej. Me vrasë tash emrin e këngës nuk e di vlla. Jo se ka më mbra vlla. Apo? Mm, Oh. Po po, E e di, di këngën muzikën vlla, e e di, di. ama nuk e di emrin vlla. Me emna i harroj valla. Ja, nëse Ndrën e mbajnë. kanolin o djem, leni seriola, dhe shkoni muzika pak, që të në MTV në ka Me një emna i Ja, ja, se di emrin vlla, se ka ai. muzikën e di, ma emnës S'po më kujtohet. i harroj. tash, valla. E di këngën. E di muzikën. Kjo është Soulja Boy. Apo, Soulja Boy, po. I harroj. Jo, a? Feti web, këka, ja, u. Kime qa, kime qa rros kafe të shti vlla. Ti kemi atë. Unë s'jam të lujt. Ah, u kry, u kry. Fet. Trap Queen, a? Trap Queen, a? Jo, si di me emrin shumë më këngë për di vlla. Dhe edhe kjo është abstenim. Kom ju, kom ju që në parlament. Shkojna me të tretën. Aaaa, që kjo është shumë e fort. Dulferidja të bënore. Ej... Ja, s'do s'e di. Dhe një Bugatti. Ah, Ah, valla, me emna s'ka shans me A di. kanë soj në ditor? e, dyshe vlla. Nesh, mos majtë Nesh, pa u prem. kry. A fan? Ja vlla. Një farë jam unë. Po, moti si kum Apo. ngu, moti si kum ngu, ka- si kum ngu këta këngë dhe i pas naru emna vlla, ma e di këngën, që ta këngë i di di, po s'm kujtohet Kjo, emna. vetëm dha zonën, kongën për di, po zonën s'po më shka. Qa është? Edhe te kongë po të Kongën po për di, emën ama s'ka. emrin kërqysh. Okej, hajde sholla pja qëllojmë të Hajde ta katërtën. këshirmi të katërt na po mujna diqysh. Ej, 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 ej. You a dork. Dork. Pull up. A vozit në motor? Ja. Ja, motor, jo, është kjo. Okej. Au, ja. Se di as Po to. më duket asnjë s'po qëlloj shumë. Po këtë, Jo, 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 qa saj rrugë je. Pre që to, pre që to. Kur s'na ka ndodh? Ekskluzive! Zero, Na more zero. ftyrën. Migos, Jo. ja bë mos ja. Migos apo? Jo, be, po Motorsport. Migos. Motorsport, okej. I Po, di po, këngë, i E di det, këngë. e det, e det. Ja, që ti ngat kem. Mos ja, Pre. Ja, telefon. Valla me emna për me i harroj Stop se ja u kështu. kallzojna, mos ja u nin. Ja, di, këto. Hajde shkojna e me të qëllum. pestën ens. Inshallah be qëllojnë çdo. Ej. Ka knu në Prishtinë. Po kon musafirin një artiste shqiptare. Ë, E Kjo kon është ai, në ngjyrën e zezë. ë, Usher. Apo ai Po po ajo është ai. Jo, s'është. Jo, be. Mos është ta? E kon Oh, damn. Po e di këtë muzikë valla. Okej, janë se na myt copyright i vëlla. Nale, nale. Nale, nale. Nale, nale. Shku në paret. Akon, a? Ah, Akon, Akon, po po. be, Akon. Akon o vlla. Asnjë. Po. a? Hajde mos ja Asnjë, unin se nuk paguni asnjë, a? kohë dhe asnjënit. Shumë edhe Po një na pasjera. çata se qëllum. Shkojna në penolla. Shkojna në penolla. Vazhdime. Agan dhe Afan, faleminderit shumë Faleminderit, që po, erdhët, na u kënaqëm. Edhe po Gjithashtu. shpresoj që keni me pas sukses në të ardhmen. Jeni Faleminderit. artista shumë të talentuar, mos u nalni. Faleminderit për këto fjalë. Shfrytëzoni çdo hapësirë dhe çdo moment që ju jepet, edhe shpresoj që kom ju po sa më nalt. Respekt vlla. Respekt, faleminderit edhe për thirrjen. Knaqësi me Shpresoj- kon këto vlla. knaqësi me U Knaqëm kon. edhe na. Thank you. Faleminderit për ftesën. Shpresojmë edhe për ty e për këtë të mirave që shijim. Faleminderit Mirë, shumë inshallah. djem. Me neve Respekt, vlla. dëgjues të Radio Dukagjini Ken Twinsat, Agoni dhe Afoni Ja, nga bra. Maqedonia. Faleminderit. Ë, Kjo ke krejt me mu Fesionikun. Me neve dhe DJ Enzi, me neve dhe Cona dhe Trimi, faleminderit shumë këtë stafit realizues të Radio Dukagjinit. Kjo ke krejt prej meje, natën e mirë dhe shihemi sot një javë në të njëjtën kohë. Ej. You are now listening to RC.